Banda, bëhemi gati, të ftojmë në studio. Joy është oksori! Pake rruka kavajës këtë dhe qëtë. Ati bëjnë do njërë ndalesa, rruka vaje. Po kam isha... më zjeti? Ti kja dyqanin bulmetoren aty? Atë në gjithu me bulmetoren kam dhe më dyqanin. Bravo, bravo. Të gjerave të mija. Sa u ktheva nga Holanda, Rozë, isha ndej, kisha një trip të timin, dhe u trëma një moment se ishte një gjiraf, po në thoshtë të më vizato si një mademoiselle franceze. Thash, të takoj sponsorin, të karikoj makinën anien time kozmike, të vitë vazhdoj me studimin me qunat, se po... Pas ka qenë vjo bari, vlaj. Kur që të bërë? Më kanë thënë kujdes me fjallorin, a i tha vetë. Okej, unë mariquin, mariquin, mariquin. Unë indjerin studios. Unë jo vetë mariquin, që është në hanë. Pa. U marrë të vesh tani si shte puna në gjirafës që do të vizatorit si një zonjë është matëmazet, falimderit. Mirë, t'japin shpejt e shpejt se s'kena ko për të umbu. Lorenz, nëse do t'jep një 100.000 euro për të fshirë të gjitha këngët nga YouTube-i që kemi olë si do i fshia? I ka fshia ato që ko me fshia. Ato që s'do me pa i ka fshia. Ka një këshu që shtrije që... Jo, prej 100.000 euro do fshia olë si një këngët. Po, normal. Stevie, tani që e bërë daj, kemi parë që ke shumë dashuri për fëmijët. Më përmënd tre femra shqiptare me cilat do ishe baba dhe do ishe krenar. Do se po, me këto mund të bëjmë baba. Të famshme? Mos shqipka në osa, mos të sena në. Vëna, une ka me fakt e ti me barë. Po, unë duhet a një ofi e një para. Po, ti pash sa i një. Po, duhet a prezentoj me mami një e dyta. Parno mami, se parno mami. E ke kështu të do, mos do shumë... Jemi familje me tradita, ne? Po, më vjen mirë, më vjen mirë. E dhe, më qaj. Unë dhe situata këtu me Joyn. Go, Joyn. Nëse djalli do ju bënde një pakt që t'i kishit sukses të përjeqëm dhe të këndoni gjithmonë në dasma me qmime mbi 10.000 euro, por duhet të eliminonit një nga grupi. Cili do eliminonit? Kur shtatë që si mojmë ka 10.000 euro në? I mojmë dhe të shino përta? Edhe po bashkë në gjithë! Me logarit që bëjnë ata lartë së më dalë. Nuk del logaria të dhe, del 9-9. I kena në të zezë që e shpirë të përnej, nuk i bëndot logarit ata lartë. Nuk flasim do të për shifra këtu, ti them pastaj. Po këtë do eliminonit? Asë njërin. Asë njërin? Asë për 50.000 euro. Marë, për diri sa i marë. Shpën dani i lajve. Oke, sinjali. Po, po, pranohet. Falemderit, ka që informacione dojat meja për sot, se që nga të folën gogja për lekët. Unë iki numëroj lekët, e javës kaluar numëroj dhe lekët që vëdhën sot, dhe ju vi, ju si edhe një përshkrim të detajuar të studim. Të falemderojmë nga thelsia e shpirtit. Të lutë, mos ku a i shtetë. Rukë në barë kur ti kësh atje. Falemderit. Rukë në barë kur ti përshlartë. Doja përshkrim!